Teksa hyja në palestrën e sporteve Shaninushi, sikur i gjithë trupi më dridhej nga kujtimet e ndeshjeve të dikurshme që i zhvillonte vllaznimi në këtë arenë të zjarrit. Ushtima e publikut sikur edhe më tutje më ndiqte nga pas, duke më rikujtuar duelet me Sigal Prishtinën, atëherë kur vllaznimi kishte marrë dhënë afirmimit të pasluftës, ndërsa unë si i njom, i qëndroja afër trajnerit Arben Krasniqi. Nuk e kisha menduar asnjëherë se një ditë do të isha protagonist televiziv dhe se do të realizoja kronikë gazetarie kushtuar klubit të vllaznimit. I prirur që gjithmonë tereni është më i rëndësishmi, ju shmo nga protokollit të bisedoja me zyrtarët e parë rreth organizimit të klubit. Duke menduar se për këtë çështje, ndoshta do të biseduar ndonjë prej redaktorëve të mi. Jo pse nuk e një atë segment, por mendoja se tereni më një më mirë dhe unë atë. Pra, isha shumë kurioz të ndiqja një stërvitje të ish-basketbollistit të Sigal Prishtinës, të trajnerit të bashkimit, të sekretarit të përgjithshëm të federatës, Jeton Nigja. Si rëndom, si dhe çdo trajner tjetër në botë, trajneri në fillim u shpjegon lejtarëve se çka kanë për të punuar e realizuar në një seancë stërvitore, e që ne qëlluam në prag ndeshjen me bashkimin dhe një prej seancave jo aq të rëndësishme, sa relaksuese dhe vëmendje në disa detaje mobilizimi para udhëtimit, si që ndodhi këtëherë në Prizren. Po nuk mund është nështë shumë sene me ndryshu, po janë disa sekvenca varsisht prej kundërshtarit të cilin e kemi të radhës. Ne mundohemi që disa gabimet cilat i kemi, se jemi të vetëdijshëm që kemi plot gabime, me i përmirësu që t'jemi të gatshëm për ndeshjen e radhës. Gjithmonë trajnerit undohet për aplikimin e mënyrave më adekuate për një rival, për një ndeshje sa më të mirë dhe natyrisht për një fitore, që në përgjithësi plotësojnë për kufizimin e punës së vështirë të një trajneri. Duke kuptuar rëndësinë e rolit të trajnerit në një skuadër, kuptohet në sajt të përvojësime, u zhyta në bisedë me trajnerin Nigja, për të zbërthyer edhe disa detaje rreth ecurisë së skuadrës së vllaznimit pas rikthimit të merituar në elitën e basketbollit të Kosovës, për objektivat, për të ardhmen e të tjera. Nëse në stërvitje punohet dhe realizohet projekti i trajnerit, si reflekton vllaznimin në ndeshje dhe a realizohet koncepti i stërvitjeve në kampionat? Konceptet e stërvitjeve zakonisht kur në trenerat nuk jemi të kënaqur me ashta me intensitet, ndoshta me disiplinë do njëherë bjen pakës puna, po prapë se prapë mënoj që na filloj me një cak të cilin deri diku e përmbushim, varsisht prej situatave na herë jemi edhe të kënaqur me ndoshta jo edhe me 100%. Cilën ndeshje e veçoni për ta kuptuar drejt potencialin dhe forcën e skuadrës së vllaznimit në këtë edicion? Edhe pse nuk jemi ndoshta hala afër play-offit, unë mendoj që edhe pse ndeshja me bashkimin javën tjetër, po me këtë javë, këtë fund javë ka me qenë ndoshta në një farë mënyre reale për ne, edhe pse dy stërvitjet e para nuk i kemi bënë ashtu që është prit për arsyet të mrendshme të klubit që jemi në një situatë ndoshta jo edhe aq të mirë, po prapë se prapë do të mundohemi që t'jemi të dejshëm në ndeshjen e radhës e cila do t'jetë në Prizren. Ne di që në Prizren nuk na pret një ndeshje e lehtë, po do t'a japim maksimum. Fundi vjeshtës së basketbollit po afrohet. Çka mund të thuhet për vllaznimin? I ka mbritur objektivat? Është larg, është stabilizuar apo ka punë për të bërë që skuadra gjakovare të jetë ndikuese në basketbollin tonë? Po Gjakova, unë edhe në fillim arsyeja pse kom ardhur, unë kom ardhur për mendimi jam është që Gjakova e meriton një ekip të mirë me qenë në këtë qytet.
prapë se prapë me shumë probleme të cilat i kemi pas gjatë kësaj periudhe. Nështë as kemi pas edhe fat në disa ndeshje, për shembull loja kundër bashkimit ka qenë pakës e pa fat, ndoshta loja me yllin ka qenë gjithashtu e pa fat, loja me besën të cilin e kemi hukë, ndoshta e kemi hukë për arsyet tona, po kanë qenë tri ndeshje të cilat ndoshta të trijat kemi mujtë me i fitu edhe ishim kon pak ma ndryshe në tabelë, po ato kanë kalu. Unë mendoj që prej fillimit me disa ndryshime të cilat janë bërë në klub, me disa ndryshime të profileve të lojtarëve, kemi ardhur në stabilitet dhe mendoj që ndoshta vllaznimi do të ta tregoj kundër bashkimit ndoshta ndeshin më të mirë që ka tregu këtë gjysë sezon. A do t'ju ndihmoj pushimi dimror që ekipat përgatitet edhe më mirë për fazën pranverore? Po varet shumë prej, edhe pse pjesa e pushimeve është pjesa më e keqe ku kemi kërshëndelat, kemi vitin e ri, ku lojtarët nuk janë edhe ashtë disciplinum, dhe fillimi i kampionatit pjesës pranverore është shumë afër këtyne festave, do më tonë s'kemi kohë shumë për pregaditje, fillon me 16-17 për mduke të janar, po janë lojtarët cilët janë pregaditun, po ta shofim së pari ekipi i vllaznimit me çfarë ambicie do ta përfundoj këtë gjysmë sezon edhe me çfarë ambicie do ta filloj gjysmë sezonin tjetër. Cilat do të jenë objektivat e tua me vllaznimin? Pa, unë mendoj që në qoftë se me bashkimin kom rri deri në finale, në qoftë se muj edhe njëherë me e përsërit ato, po menej realisht me këshyr me kualitetin e lojtarëve momentalisht nuk muj me lyp ma shumë, po prapë se prapë jam i knaqën që ka fillu me u fol pakës për basketbolin në Gjakov, mendoj që ka një interesim, mendoj që shumica e djemve të tri e shohin basketbolin si sport i ardhshëm i tyre dhe ne kemi për detyrë që ata t'i mbledhim në përsala e jo t'i largojmë prej sala. Duke të uruar suksese, fundi ta kompytje se pa e votushme. Qka e dhe basketbolet të Gjakovës dhe qka e të morë ty? Po ende është herët, na jemi vetëm së bashku ndoshta 3 muaj e pak, halon nuk ko mujtë atë shumë e i dhonë 100% shikuzve të Gjakovës për arsye se këta kanë ambicje shumë atë mdhaja, por realisht me thonë me kualitetin e lojtarve që e kemi, me thash me disa gabimet të cilat kanë qenë pak të fatit, pak të tonat, jemi mundu të jemi aty ku e meritojmë, ka edhe plot me ulujt, shpresoj që do t'ja arrim atje ku jemi nisë, unë mendoj që e kemi vendin në finalet, në playoff, prej playoffit atëherë këshyrim shkandot. Kryesi e trajner, janë përpjekur që në sajë të buxhetit, kushteve dhe rrethanave të komponojnë orkestrin sportiv me një përzjedhje sa më të dinjitetshme për përfaqësimin në gara. Kush janë këta djem? Nga vinë. Bërthama është gjakovare. Janë 5 lojtarë të cilët kontribuan që vllaznimi të rikthehet këtu. Driton Raci, Genti Zeka, Kreshni Kavdia, Arjanit Bytyqi dhe Valon Gashi. Vinë tre Mitrovicas, Imer Tahiri, Besni Kazemi dhe Korab Prekazi. Një Pejan Trim Berisha, një Prizrenas Qendrim Majazaj dhe një Prishtinas Lorik Lokuqi. Dësa nga jashtë, vjen Amerikani Filip Brooks, Kroati Mario Hajdic dhe Boshnjaku Dino Hoxhic. Që të gjithë këta sot quen vllaznim, ama vetë sot, sepse Gjakova pretendon që në të ardhmen me Jetonigjën, Hashim Racin dhe Valion Tanushin, natyrisht edhe me objektivat e kryesisë të grumbullojnë edhe më shumë gjakovarë, sepse janë edhe grup moshat e reja të klubit që janë ardhmja e basketbolit gjakovarë. Çka do të thot apo çka është në fakt kapiteni për skuadrën e vllaznimit? Unë si kapiteni i ekipës mendoj se gjithë kohën duhet mi majtë ekipën ashtu siç duhet, mi jap kurajë sa më shumë. Unë si më i vjetër në këtë klub më lënë non-stop mi përkrali të arteri dhe mi jap zemrën sa më shumë. Privilegji i madh është më kom kapiteni i ekipës, nuk është kallaj. Mendoj se jap maksimumin për vetes.
Si e vlerëson punën e trajnerit për nënën tjetër dhe organizimin e klubit? Puna e trajnerit i të një gja u konë shumë suksesme. Me gjithë se jena kajletarët vendurë. Jena përve po ashtu dhe nuk jena konë të fort përgatitin, po më ardhin e trajnerit. O ka shkonë gjithë shka në regull, me trajnerin jem shumë i knoqen. Jo unë po gjithë ekipa, përnojem dyherë në ditë së rejtje, ka herë dhe tri. Gjithë shka është në regull. Klubi më mënoj se ka pas pak vështërsi, po gjithë sa në është në regull. Dhe ta jënë ka jabin maksimumin nga vetja. Si që dini se në Kosovë është shumë problem. Pak bëgjeti, po ata jënë ka jabin maksimumin. Dhe falendare dhe atëm. Për habin ton, post trajnerit dhe kapitenit, të tjerët nuk dëshiruan të flasin. Nuk e di përse, po si kur me shkon të ndërmend, që po që se premtojnë diçka e nuk mund të arrin, do të hasin në kritikat të tifozve. Apo gabohem. Por më mbetën, edhe shumë pyetje të tjera që kisha qef të aparashtroja lojtarve si a është e vështirë të jesh basketbollist i Vllaznimit, cila ndeshje ishte më e bueshmja? Është Vllaznimi më i fortë në sulm apo në mbrojtje? Si e thur Vllaznimi lojën në trapez? Vllaznimi në basketboll apo në futboll i ka tifozët më të zjarrt? E pyetje e vlerësime të tjera që janë me interes për audiencë. Por, edhe kjo që u realizua me kameramanin Gëzim Arifi mund ta quaj kronik modeste, duke ju falendëruar mikpritjes në pallatin Shanin Ushi. Kjo punë bëhet për çdo ditë, këtu në pallatin e sporteve Shanin Ushi. Stërvitjet janë të mundimshme, por tentohet që të mbërrihet maksimumi përgatitjes. Trajneri me vrojtimet e tij percepton se ku dhe çka mungon, por përpiqet që para ndeshjes skuadra të jetë e gatshme. Sa ja arrin, është diçka tjetër. Ika me mbresat se klubi Vllaznimit në pranver do të jetë më i fort, më stabil, dhe se shikuesi me ndyngjyrshin kuq e zi do të jehoj larg me zërin e tij kumbues, për ta kuptuar se basketbolli gjakovar ka të ardhmen.